Policia e Tiranës ka arrestuar mbrëmjen e së mërkurës tre zyrtarë, sipas informacioneve rusore që janë arrestuar tre punonjës të drejtorisë së transportit, pasi akuzohen për marrje rushfeti. Policia bën medije se ka arrestuar Adrian Sheun, Kastriot Ruçin dhe shtetasin Feride Kadeshi. Sipas policisë, tre persona të mosipërm kërkonin rushfet për dhënien e targeve për automjetet.